Si që dini, kjo është një procedurë shumë normale, demokratike, kushtetuese, ligjore që duhet të ndodhë. Presidenti në Kosovë zgjidhet nga kuvendi i Republikës, njësoj si kërë dhe në Shqipëri në fakt. Është një procedurë kretë normale. E veçanta kësaj radhe është se për herë të parë Kosova do të ketë një personalitet i cili ka peshën mbi nivelin e tij partijak, është një personalitet historik dhe aktual, me një reputacion të jashtëzakonshëm, me një imazh të famës botërore. Është njëri që ka ardhur si njëri 20 vjeçar nga radhët e akademisë akademike të studentore, si, domethënë, ka qenë projektor student në vitet 90-ta, siç e dini ju, ka drejtuar ushtrinë shlimtare në Kosovë për luftën armatosur, aspektin politik të saj, por mbi të gjitha ka peshën e madhe sepse si në konferencën e parë ndërkombëtare për shqiptarët që ndorganizuan ndonjëherë, siç është çështja e Parisit dhe Rambojes, Hashim Thaçi ka drejtuar të dyja krijt, ka qenë drejtuesi edhe i krahut të luftës, edhe i krahut themi të rezistencës pasore, si njëha atje Lidha Demokratike, dhe partit tjera që kanë. Por ka qenë drejtues edhe i shushit civilë, me fjallë tjera ka qenë e ka drejtuar shtetin, qysh në atë kohë, e veçanta tjetër e kriminit, Hashim Thaçit, pse është i veçantë dhe historikë, është sepse pas në luftës krijoi standardin për pranimin e rezultateve. Si që dim ne, nuk ishte letë në atë kohë humbi Partia Demokratike nga Lidha Demokratike zgjedhet dhe kryesisht Partia Demokratike ishte e përbërë nga njerëz të krahut të luftës dhe njerëz që kishin zbritur me pushkë në dorë në përsheshën dhe qenat tjera të urbane ishte vështirë në atë kohë ti menaxhoje. Ai arriti ta bënte atë në mënyrë shumë të suksesshme, pranoi standardin e zgjedhjeve, pranoi fituesin e zgjedhjeve demokratike që ishte pala tjetër, krijoi atë standarde për të akceptimit, pranoi në mënyrë të jashtëzakonshme standardin që jo vetëm në pushtet duhet të jesh demokratik, po edhe në opozit është mundësia më e mirë për të respektuar shëntërinë e votës së lirë. Në fakt, 98% të gjitha atyre trillimeve narracionit që është kundër Hashim Thaçit e ka është i Beogradit dhe e ka atje qendrën. Me fjalë tjera, qendra e Beogradit ka qenë interesuar që të anjëllos figurat e rëndësishme të Republikës së Kosovës.